Nësytë e djelit është libri për cilin do të flasim në këta minutat të mbetur të takimi tonë pas ditës dhe kemi një gënaqësi shumë të madhe që sot me ne kemi edhe autorin e librit, është Linda Shaqiri e cila do të na flasë për poezinë e saj, për artin e saj, për inspirimin dhe gjithë çfarë tjetër përveç këti libri të cilin po e ndonë sot me ne dhe me gjithë shikuesit tonë. Linda, falinderit shumë që je sot këtu. Falinderit edhe për juve, mirëse u gjeta. Në sytë e diellit, e mendon diellin, temperatura, gjithë shka tjetër. Ku i gjetë sytë e diellit, Linda? Në fakt, në sytë e diellit është një titull i cili zbërthen shumë qka brenda materjes komplet libri që përmban. Jam munduar që gjithë materje në të ndarë në 4 cikle, pra libri është i përbërë prej 4 cikleve, dhe jam munduar të përfshijë me një titull të përbashkët, bashkë me kopirtinën dhe pikturën e saj. E dim se djeli është burimi jetës, dhe unë e shafë si një diçka shumë të rëndësishme, duke pasur parasyshe dhe faktin e mitologjisë ilire, gjë që mua më ka inspirua shumë, dhe kam shkruar edhe një pjesë të një cikli, që ka të bëjë me mistikën, dhe jam inspiruar thjesht sepse djeli në busqesh gjdo dit duke filluar nga mëngjesi dheri në mbrëmja, ashtu unë e përseptaj. E vërtet. Më pëlqeu të i masë e fakti që e lidhur me mitologjinë ilire, sepse realisht ata të cilët e njojnë arkeologjinë dhe të themi kanë më shumë informacione, e kuptojmë që kulti djelit është gjithkund, e thate edhe ju shumë mirë, aty ku ka jetë ka edhe djelë. Majlinda, libri përmban 100 poezi, të ndara në 4 ciklet ndryshme, por që kanë tematikat ndryshme pashtu. A mund të nga tregosh pa ka shumë të cilat qështje ti ke përfshirë në këtë librin të? Po, falinderit, pa tjetër. Kisha dashur të shfrytëzoj këtë moment për shikuesit. Libri ka dalë nga botimi në tetor të vitit që lan pas. Falenderoj shumë shtëpinë botuese Lena, e cila është përkujdesur për botimin e saj. Gjithashtu, më duhet të përmendi se financimin e librit ka mundësu Komuna e Fush Kosovës, më saktësisht Drejtoria për Rinj, Kulturë dhe Sport. Libri përmban mbi 100 poezi. Poezit janë të ricikluara në për kapituj të ndryshëm, varësisht prej tematikave. Jam fokusuar, pra kam shkruar për mitologjinë, kam shkruar për dashurinë zakonisht që kemi gjithë autorët e kanë si loj motive, lirika e lirë. Jam fokusuar edhe tek adhe dashuria, natyresht edhe kjo është diçka që na preokupo neve shqiptarve, dhe sidomos mua duhet të theksoj, sepse unë vi nga një pjesë, vi nga Kosova Lindore, vi nga Medvegja, po që jetoj dhe veproj në Kosovë dhe natyresht një kapitull apo një cikël ja kam dedikuar komplet advetarizmit advejo tonë shqiptarë. Pra është një laramani ku se cili ledzuët si moshave të ndryshme mund të gjej vetën aty. Pra e përmende këtë pjesën që fletë për Medvegjan. Si në e prezentuar Medvegjan, Linda, në këto poezi? Si të realisht, kujtoj që nuk ka shumë kohë që ne kemi prezentuar një rëfim të kolegëve tonë që kanë prezentuar jetën, braktisjen e këti vendi, gjithë shka tjetër. Si e shoj Medvegjan në librin e Lindës? Po, është e vërtet. Unë jam dalë, e thjeshtë jam shprëngullin nga Medvegja në vitin 99. Si shumë shqiptarë. Si shumë shqiptarë, dhe shprëngullja masive ka ndodhat herë. Dhe natyrisht, gjdo herë kam pasë preokupim që është jenë esaj, do të të mjeruash me ta quaj, në aspektin politik, në aspektin ekonomik, në gjitha fushat. Në poezit e mija, Medvegja shfaqet thjeshtë si një pikloti. Andaj edhe kam tituluar edhe ciklin poetik Syri Njën Pikan. Mund të fokusohem, ja tani vetëm se po emocionohem, sepse po e ndjej këtë që po e flasë, kam shkruar poezin Molla e Kuqe. Është një poezi cila është pëlqyer jashtëzakonisht shumë edhe nga lexuesit, dhe aty unë në kërkoj bashkim brenda pasaj, duke përfshirë komplet trojet tona shqiptare dirë të këmolla e Kuqe. Kam shkruar edhe shumë të tjera vargje, me të cilat kërkoj rinjallje, pra ndaj edhe është fokusu djeli aty, sepse mendoj që në simbolikën e djelit është një agimiri dhe shpresoj që në toshta edhe me dveqa do të ketë agime treja dhe një rinjallje, sepse tani më tani që ndranë jo mirë, jo knaqëm. Majlinda, ju thatë se keni në këto vargje poezi, ju keni shkruar për vendlindjen, dashurin, meqët, gjithë shka pozitivet të më kështu. Por që ka ngërthen tjetër
ky libër në vete? Ky libër ngërthen një mesazh, se cila poezi ka një porosi. Unë mendohem zakonisht si të gjitha autorët, shkrimtarët, pavarësisht llojit apo zhanrit letrar, të sjell një mesazh tek lexuesit. Dhe mundohem që çdo herë ai mesazhi të jetë pozitiv. Do thotë që kur një lexues lexon diçka nga on, të ketë mësuar diçka të mirë nga on. Prandaj inspirimet vijnë do thotë llojeve të ndryshme, është thjesht ajo muza. Muza, e cila kur vjen muza, atëherë thurret edhe vargu më i mirë. Unë asnjëherë nuk filloj të them ja tani po e voj një varg, thjesht në presat momentin, e pres muzën. Ndodh që brenda 20 minutave shkruaj një poezi, dhe besoni që ajo poezi që del brenda 20 minutave del jashtëzakonisht e bukur, se sa ndonjë tjetër që ndoshta mundosh, të bësh diçka dhe në fakt thuaja nuk ja dole. Janë momente inspiruese, si që cekëm për shembul qështja e luginës, qështja e medvegjës, ma ndej, mua më prekupon shumë edhe qështja sociale, kam shkruar edhe për fëmijët jetima, për shtresën e shoqërisë më të prekur, ne e dim, sot jetojmë në një rrethana jo dhe të mira ekonomike, shtresat sociale në të ndara në dy, do thotë nuk e kemi atë shtresën e mesme. Nuk ka një shtresën e mesme. Edhe unë kërkaj për me zvargu të bëjthirje që thjesht të ndihmohet ajo shtresë. Kam shkruar mjaftë shumë Loti i jetimit vret, është një poezi e cila flet shumë. Thotë se cila molla kuqe flet shumë. Kam dedikime për heroin tonë kombëtar, Adem Jasharin, edhe ja flet shumë. Gjë që tashmë poezia për Adem Jasharin është pjesë edhe e librit që është përuruar tash së fundi. Është një libër për herë të parë që doli për heroin tonë Adem dhe Hamz Jashari, thotë janë pjesë ati libri me poezinë time. Kështu që gjithçka që është e bukur, po ndodhë edhe ndonjë gjë që thjesht është emocionuese mbres lëndëse, ajo të japë inspirim dhe motiv për të shkruar. Ju jeni edhe fituese shumë çmimeve letrare, nuk është kështu? Po, po. A mund të na tregoni pak a shumë rreth tyre? Po, me shumë kënaqësi. Kur kam filluar të shkruaj, kam shkruar thjesht sepse kam dashur, thjesht jam ndje shumë mirë. Është një ndjenje pa përshkrueshme, kur ti arrin në letër të hedhësh atë që ti dëshiron t'ja thuash dikujt. Dhe thjesht kam shkruar dhe kam filluar të marrë pjesë në për konkurset të ndryshme, do thotë para se të bëtoj librin. Fati i mirë që normal dhe çmimet fituese të japin një inkurajim, janë thjesht një si lloj infuzioni që të shtyjnë para për të ecur tutje, janë një motiv, një stimul ta quaj më mirë. Dhe çmimin e parë kam fituar në vitin 2002. Ishte periudha pas luftës, isha gjimnaziste dhe i gjithë fokusi ishte tek paqja. Dhe nuk e haroj kur poezinë Porosi e Paqës, pa ta fituar çmimin e tretë në nivel komune. Dhe kështu që unë vazhdova tutje, nuk unë dalë asë një herë, dhe pse nuk e kisha ndërmend të botoja. Thjesht, e bëja një punë që unë dashuroja shumë. E ndjeja shumë. Dhe ajo që bëri kulmin, ta them, janë festivalet e poezisë, është festivali mbarkombëtar i poeteshave shqiptare në Voshtre, edicioni, do thot, i 13, unë është problema me çmimin e tretë. Ajo që më bëri jashtëzakonisht lumtur ishte vetë ai vlerësimi, më shumë vlerësimi i vetë autoreve, poeteshave që ishin aty prezente, të cilat e mirëpritën jashtëzakonisht mirë, mirëpritën poezinë time. Gjithashtu në konkursin mbarkombëtar në Tiranë, nga Akademia e Shkencave Arteve Mirdita në Tiranë, jam shpërblyer me çmimin e akademisë, viti fishtës. Ishte një konkurs 6 mujor i hapur, mbar komptar, edhe ishte një ndjenjë e veçantë për mua, kur unë fitova çmimin e akademisë aty. Ka edhe shumë çmime tjera. Tash më së fundi jam edhe përzgjedhur të marrë pjesë në festivalin ndërkombëtar të poezisë, i cili do të mbahet me datë 29 maj në Boras të Suedisë. Aty janë të përzgjedhura 11 shtete pjesë marse dhe është një ndjenje veçantë, një knatësi të jenë pjesë në mesin atyre shteteve. Gjithashtu poezitë e mia vlen të theksohet se janë përkthyer edhe në disa gjuhë. Në suedisht ishte një angazhuar në Suedi apo? Po, jam përkthyer në suedishte, jam përkthyer në gjuhën angleze. Ka shëtë së fundet në gjuhën angleze, apo? Në gjuhën angleze, do t'jenë
pjesë e një antologjie botërore, e cila do të botohet në Holandë dhe një kopje do të shkojë në bibliotekën mbretërore në Hagë. Është një ndjenjë shumë e mirë për mua. Tashmë së fundi kam një propozim për të përkthyer edhe në gjuhën maqedonase. Dhe gjithashtu përkthimi i poezive është një ndjenjë e veçantë, shkrimi i tyre është një ndjenjë tjetër. I bën vetë përkthimet? Jo, nuk i bëj vetë. Sepse e kam bindjen që kur përkthen autori veprën e tij, prapë jep një shpirt, sepse e dim. Jep një shpirt, është vërtet. Përkthimi është një lloj krijimi, dikun rreth 80% është krijim për tuaj. Është vërtet. Dhe kur përkthen veprat tua, un po besoj që është më mirë se sa ti përkthen. Ashtu është, e vërtet është. Jo, në gjuhën angleze, në gjuhën suedeze, po dhe tashme në gjuhën maqedonase, kisha propozime nga përkthyesit, nga autorët që ti marrin. Jeni dorë kënaqur me përkthimet? Po, jashtëzakonisht. Poezit në gjuhën angleze janë të publikuara tek Galaktika Tunis, gjë që falenderoj shumë edhe kryetarin Agron Shele, i cili më ka ndihmuar që thjesht më ka propozuar të dërgoj poezi. Përkthyesi i poezive në anglisht është një përkthyes shumë i mirënjohur nga Shqipëria, Elvi Sideri. Është i njohur, e dini, do të thotë jashtëzakonisht ka përkthyer mirë. Edhe në suedisht, edhe pse meqenëse unë nuk e njoh gjuhën suedeze, po më duket se tingëllon të bukur. Në gjuhën serbe, në gjuhën franceze, aty i kuptoj edhe vetë. Por në gjuhë tjera jo edhe aq shumë. Kështu që mirë, është një ndjenjë mirë për të ecur tutje. Mirë, po duhet të them se lexuesi është ai i cili të bën ta jap vlerësimin më të mirë. Shumë. Dhe jam e kënaqur edhe nga ana e tyre. Linda, kur flasim për librin, unë e qëndresa, nxjerrim pyetje, tema e tema nga të shumtat. Por realisht na kanë ikur minutat e ditës së sot me krejt çfarë duam të dimë, është përveç këtyre angazhimeve që na e përmende, mund të presim të tjera botime, të tjera përmbledhje me poezi nga Linda në të ardhmen, përveç kësaj pjesës që i e fokusuar të themi pak më shumë me përkthimin, promovimin e poezisë tënde jashtë Kosovës, jashtë Ballkanit. Po, patjetër. Patjetër, unë tani me vetëm se ka dalë botimi i parë dhe jam e kënaqur që ka bënë një jehon të mirë. Natyrisht që fokusi im është të bëj edhe libra të tjerë, të paktën edhe një libër me poezi, pastaj do të shohim të fokusohem edhe te ndonjë monografi që kam ashtu si synim. Tashmë së fundi dua të theksoj për shikuesit, ne jemi një grup poetësh nga gjitha trojet shqiptare, përfshirë edhe diasporën. Kemi themeluar një klub letrar shqipet tona, pikrisht për shkak se kemi të përfshirë poetën nga gjitha trojet shqiptare, e kemi titulluar shqipet tona dhe tash si synim e kemi botimin e një antologjie, gjë që kemi bërë edhe një thirrje publike apo ftesë publike për konkurrim nga gjithë autorët, dashamirësit e artit, letërsisë dhe poezisë që të dërgojnë poezitë e tyre, sepse ne po mendojmë tash ka fundi i marsit të dalim me antologjinë e parë të klubit letrar shqipet tona. Gjë që falenderoj edhe kryetarin e klubit, Qëndrim Gashin, i cili sot nuk është këtu me ne, është iniciator dhe themelues i këtij klubi. Dhe kështu që do të ketë aktivitete të tilla letrare, do të ketë mjaft. Faleminderit shumë Linda që ishe sot me ne. Faleminderit edhe për juve. Ju dëshiroj shëndet dhe sukses edhe juve. Gjithashtu juve dhe gjithë atyre të cilët bëjnë dhe kultivojnë artin.